Dita e pare e festës së Kurban Bajramit është dielën e 16 qëshorit. Myftinia e Durrësit për me dije se rritet fetare kushtuar festës së Kurban Bajramit bahen në xhamin e madhe. Manifestimi fillon herët të mëngjes me faljen e namazit të sabahut, pas të cilit do të ketë ligjëratat me tematik kushtuar kësaj feste. Nga ana tjetër, dukshëm ka nisur në Durrës dhe shitja e qingjave, pasi bërja e një kurbani me qingj, është kryefjala e kësaj feste. Mirpo, tradita e të bërit kurban shumë pak po përdoret, për shkak të çmimit të lartë të mishit. Mishin, por dhe produktet e pulmetit, dhe pse kryesoret në tryezën e kësaj feste, qytetarët shumë pak munden që t'i blejnë. Kriza ekonomike ka ndikuar në fuqin blerëse të qytetarëve, por si në çdo festë të shenjtë edhe për Kurban Bajram, qytetarët duke se do të shpenzojnë kursimet e mëparshme. Për shkak se festa e Kurban Bajramit këtë vit është ditë zyrtare pushimit, edhe hëna do të jetë një ditë pushimi për administratën dhe institucione shtetërore, ndërkohë që në kalendarin islam, kjo është festa më e rëndësishme me festime që zgjasin disa ditë.